edhe nga, Shqipëria. Kreshnik, ngritë dorën, kishe një ndërhyrje. Po, kisha një ndërhyrje, sepse mbas një orë analizë, po diskutojmë për atë që nuk ka thënë presidenti Macron. Dhe unë duat ndalem të ato që ka bërë dhe ka thënë presidenti Macron. Ashtu si të shtoj edhe përfaqësuesja që ka kontaktuar me zëdhënësën e presidentit Macron, edhe me një koment që bëri, ajo që ka thënë presidenti Macron është më e rëndë se suspendimi, se pezullimi i vizave. Ashtu si që theksua dhe nga komentari zëdhënësës, presidenti Macron ka deklaruar, he betrayed our faith. Albin Kurti traftoi besimin tonë. Që ta përkthejmë në gegrisht, Albin Kurti është besprerë. Kjo që presidenti Macron ka deklaruar, është thelbi i gjithë analizës të cilën ne duhet ndërtojmë, sot, le të themi qasjen politike të presidentit francez, si një lider europian, në mesazhin e tij e cili i e bëri dhe me mosveprim. Pse? Sepse presidenti Macron dha mesazh edhe me vonesën e tij në Tiranë. Presidenti Macron nuk mori pjesë në samitin e Berlinit. Po, për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në Francë, për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në Izrael, për shkak të ngjarjeve që ndodhen në Bruksel. Pra, mesazhi presidentit Macron me mosveprimin e tij dhe me shtyrjen e takimit ishte ky. Përballë Izraelit dhe Ukrainës, unë nuk mund të vendos veriun e Kosovës. Pra, Kosova duhet jetë ndërgjeshme që mund të eklipsohet në agendën diplomatike për shkak ngjarjeve që po ndodhin dhe nuk mund të ketë luksin që të jetë në prioritetin e planetit. E dyta, presidenti Macron me shtyrjen disa orë të vizitës, sepse erdhi për vizitën në mbrëmjen Tiranë dhe nuk erdhi për samitin në mëngjes. Tregoj diferencën që ka me Gjermaninë për qasjen mbi zgjerimin e Europës për Ballkanin Perëndimor. Nëse Gjermania vazhdon të mbetet një nga avokatet kryesore edhe për shkak të interesave të brendshme të saj, që Ballkani Perëndimor të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse Gjermania ka 3 milion ballkanas perëndimor brenda saj, sepse ballkanasit perëndimor janë të integruar në Gjermani, për shkak sepse porta e parë e emigracionit nga Afrika dhe nga vendet arabe mbetet që të jetë Ballkani, për shkak sepse Gjermania ka një qasje tjetër në tërsinë e saj të investimeve që janë 10 herë më të mëdha të Gjermanisë se Franca në Ballkan. Pra u tregua dhe një lloj antagonizmi që ka me Gjermaninë për qasjen e saj, por nga ana tjetër Macron shmangu edhe takimin dhe kontaktin me Prishtinën dhe Beogradin. Sepse, më datë 21, emisarët që do të shkojnë në Prishtinë dhe Beograd, i kanë dhënë, do të japin shansin dhe afatin e fundit Prishtinës dhe Beogradit me tezën take or leave it, që do të thotë mund shmangin dhe dialogun, por do të jetë një ultimatum, që programi, plani franco-gjerman, pra që ka autorsinë e Parisit dhe të Berlinit, duhet nënshkruhet me çdo kush, ndryshe do të jetë një ultimatum me të gjithë pasojat e tjera. Dhe problemi që të vim tani, Albin Kurti nuk do ketë përgjegjësinë nëse shmanget, po do ketë përgjegjësinë dhe nëse do e firmosi, se Albin Kurti duhet i japi llogari popullit të Kosovës, pse 2 vjet e shtyu planin dhe projektin franco-gjerman dhe pas 2 vjetësh nënshtrohet pa kushte. Pra jemi përballë një situate që presidenti Macron ka dhënë një ultimatum dhe ka ushtruar një presion të drejtpërdrejt duke akuzuar kryeministrin e Kosovës si një njeri i cili nuk mban fjalë dhe ka prerë në bezë Bashkimin Evropian. Okej, zoti Peka nuk është dakord në fakt.